Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Merë një dëmbëdjet të hudra dhe barku i fryrë do shduket me një herë, receta që shkri në dhjamin për një ja. Pesha e te për të gjdo organizëm shoqërohet me shtimin e sastisë të indyrës apo dhjamit, sidomos në pjesën e barkut, apo në zonën abdominale. Një problem kënë nga i cili miliona njërës në botë përfshirë pa dyshim, edhe shqipërinë për me sfida dhe vërstjërësit të ndryshme shëndecore. Pa dushim dhe amosja e tepërt në zonën e barkut kryon një siklet në paracitin e jashtme, por prania e saj në organizëm se sa e siklet është shpesh burimi shumë komplikacioneve shëndecore dhe këtu ne do t'ju sjellim një kur natyrale me përbërës natyral dhe të thjeshtë të cilët të luftojnë praninë dhe rritjen e nivelit të yndyrave apo masës së dhjamit në zonën abdominale të trupit, që është pjesa e barkut. Mjafton që të ndish një hapa si që duhe dhe kjo kur naturale do t'i dhuroj organismit shëndet plotë ndërsa në vetëm një javë do të shkri masën e te përdhjamore në zonën e barkut, kjo kur gjithashtu ndihmon në mirë funksionimit e sistemit të tretjes, ndërsa mba në nën kontrol të plot nivelin e kolesterolit. Për bërstit të cilë do t'ju duhen janë 2 mbëdjet t'elpin të më dhe hudre, 2 kokra limoni dhe 1 dhe 1 duta litër ujë përgatitja, qëroni thelpin të hudrës me kujdes dhe shtypin i ato me një qekic guzhine, pastroni limonat me ujtë rjeshëm dhe prini në co të vogla me gjithë lëkur. Vendos një ato ujnë në një të nxere, shtoni hudrat të shtypura dhe bashk me copat e limoni dhe vendos dhe një ato në zjarë që të zdjenë për plot 5-10 minuta. Më pas, kulojnë lëngun dhe pjeni. Këshëllojë që ujnë e përftuar ju të arruani në frigorifer. Lëngun e përftuar mund të ndani në tre doza për gjdo dit. Rekomandojë që të pini nga një filgjan qaj me këtë lëng para se cilit nga tre vaktet e ngrënjes. Kura përdoret për tre dit resht, Ajo gjithashtu e ndihmon në organizmin për një pastrim rënjësor të ti duke ndikuar në shkryrin e indyrës të tepërt në zonën e barkut. Efektet e kurës ndihen pas një jave ku ju do të ndihen i më lehtë. Për shumë persona, shia këti lëngu munde që të jetë e sikleqme dhe vështirë, por gjatë konsumimit të ti munde që të shtoni pak mjaltë për ta mbëlsuar dhe për t'i dhënë shije gjithashtu. Rënja në peshë është këthyre në një problem të përhershëm. Ekspertët janë kundër reagimeve drastike të cilat e frenojnë njëri nga ushqimi dhe rekomandojnë kura naturale të shëndechme. Uthulla e mollës ndihmonë në ullin e sheqerit në gjak, në zidë njësti në ngopjes, për mirëson të dhe gjithashtu ndihmon në heqen e kilogramëve të tepërt, nga anë tjetër, konsumimi i vetëm të lëngu të limonit nuk shkrini ndyra të akumuluara në organizëm, por gjithës të si ofron edhe përfitime shëndetsore. Uthola e molës në zitë në pesh duke forcuar metabolizmin dhe frenuar oreksin, për bërsti kryesor i uthullës të mollë është acidi acetik, sa më të larta dozat e acidit acetik në organizëm, aq më e plot do të jetë në gjestia e ngopjes pas një vaktit të pasur me karbohidrate. Përveç kësaj, uthulla e mollës nuk përbën problem për shqetëstimet si e stomakot si mos nëse e merë në masën e duhur. Sa më shumë që të zgjas në djejësia ja e ngopjes, aq më pak kalori do të meren gjatë ditës dhe me kalimin e kohës, pesha trupore do të zgjas dhe do të arri një vele të dëshiruara. Vitamina C dhe rënja në peshë Lëngu i limonit ndoshta nuk shkrini ndyrat apo detoksifikon në organizmin për mrekulli, por është një burim i shkëlqyër i kaliumit vitaminës C dhe acidit citrik. Nga ana tjetër, disa studime konfirmojnë se njerëzit që konsumojnë shumë vitaminë C arrin të tresin më shumë i ndyrna në krahasim me të tjerët. Në 30 ml lëng limoni gjenden 7 kalori, por edhe 20% e vlerës ditore të nevojshme të vitaminës C kivi, speca dhe agrumet janë burimet të tjera të shkëllqyra të vitaminës C, uthula e molës dhe lëngu i limonit për humbje në pesh. Uthula e molës dhe lëngu i limonit janë dy substanca naturalet të cilat munden të përfshien mjaft mirë në shumë regjime të ndryshme ushqimore. Me gjitha të, kjo nuk do të thotë që pesha mund të ikë sa hapën bëllësytë vetëm duke pirë lëngë limoni apo uthullë. Mënyra më e mirë për të humë në peshë është në përmjet u shqyërjes të shëndechme dhe aktivitetit fizik. U e molës dhe lëngu i limonit gjithashtu janë alat të vyër në përpjekjet të uaja për të rënë në peshë. Në përmjet të limonit ju mund të pini më shumë mujë dhe të hidratoni më shumë. Në përmjet u thullës, ju duhet që të fuqizoni organizmin dhe të përmjërsoni tretjen. Me gjitha të duhet të tregoni kujdes me masat e konsumuara, sepse të dyja këtë lëngje janë atësidike dhe shkaktojnë prishen e dhëmbëve. Përgatitja Për të përgatitur këtë kur, mjafton që gjdo ditë të shtoni në një gotë 300 ml me ujtë vakët dhe një luk gjele uthull molle dhe një luk gjele lëng limoni të freskët. Përzjeni mirë dhe më pas, pjeni pasi të keni ngrën mëngjes, nxes. Provojni për 30 dit dhe organizmi juaj do të jetë më i lehtësuar. Nuk ka rëndësti në cilën pjesë të vitit ndodhemi apo si doni të dukeni. Djesia e fryris të organizmit nuk është kure kënçme. Për të ullur këtë ndjesti dhe bashk me të edhe peshën e tepërt, ju munde që të zgjidhni një kur dhe një sër mënyrash, por e mira është që të zgjidhni atë të duhurën. Një gotë e freskë këtë gjdo mëngjes e cila ju ndihmon, me të gjitha këto probleme mund të themi se është zgjidhja. Tonikët janë gjithë të mrekulueshëm për trupin dhe kryen shumë funksione duke ju kënachur, edhe me shien e veçant. Në këtë artikull, ne do t'ju tregojmë recetën e cila ju ndihmon që të humbisni në peshë dhe ndjesin e te për të fryërjes. Këtu do të ndiqni ha pas hapi mënyrën e sak të përgatitjes së kësaj pije që ndihmon trupin të largoj bakteret, stimulon sistemin tretës, nëzirë të kstinat nga trupi, dhe mban për hashin e balancuar për bërstit janë lëngu i një gjus më limoni, një feqen gjefil, një luk gjele u thulmole, 300 ml u i nëzet. Përgatitja Për të përgatitur këtë tonik, roga që duhet të ndiqë një shumë e thjeshtë, mjafton të përzdjeni në një shisha apo gotë të madhe të gjithë për bërstit e përmëndurë, Tunde një mirë shishen ose përzdje mirë të gjithë përbërjen dhe më pas lëreni në frigorifer për gjatë natës. Gjdo mëngjes apo të zgjojni, pjeni të gjithë lëngu në freskë që keni përgatitur. këtë kur pastruese naturale përdoreni për të pakton dy javë, ato mund të akonstumoni me njëherë në mëngjes ose për gjatë ditës pak nga pak duke u stiguruar, që të qëndroj i freskët. Nëse dhe do një të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.